Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Me aktivitetet të shumta po shënohet 12 qershori, dita e çlirimit të Kosovës. Për nder të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, ka nisur parakalimi njësive të forcës së sigurisë dhe të policisë të Kosovës në sheshin kryesor në Prishtinë. Për herë të parë në këtë parakalim paraqiten armët e reja të ushtarëve dhe policëve të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani tha se trupat e FSK-s dhe të policisë që parakalojnë sot në shesh janë forca e paqes dhe në mbrojtje të paqes, si dhe do të jenë gjithmonë në mbrojtje të Kosovës në çdo cep të saj. Osmani ka përmendur edhe sakrificën luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, komandantin legendar Adem Jashari dhe familjen Jashari. Ndërsa kryeministri Kosovës Albin Kurti ka thënë se ushtria e Kosovës nuk ka qenë kurrë më e madhe dhe më armatosur se sot. Në 25 vjetorin e çlirimit, Kuvendi i Kosovës ka mbajtur seancë solemne, e cila ka nisur me intonimin e himnit të Kosovës dhe atij kombëtar. Krerët e shtetit, deputetët dhe mysafirët nderuan me një minutë heshtje të gjithë të rënët që kontribuan për çlirimin e Kosovës. Në seancë morën pjesë presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, Lordi George Robinson, ambasadori William Walker, ish presidentja e Zvicrës Michelin Kalmirej, ish presidenti kroat Stipe Mesić, si dhe ambasador të akredituar në vendin tonë. Me 12 qershor 1999, kur forcat e NATO-s shkelën në tokën tonë, ata nuk ishin vetëm ushtarë, ata ishin shpëtimtarë. Ata sollën me vete premtimin e lirisë, sigurinë se bota nuk kishte harruar për popullin e Kosovës dhe vendosmërinë për t'i dhënë fund mizorive të kryera kundër popullit tonë. Hyrja e NATO-s në Kosovë në qershor të 99-s ishte një dëshmi e fuqisë së solidaritetit ndërkombëtar dhe besimit të palëkundur në të drejtën universale të një populli për të qenë i lirë. Liria është më shumë se sa fjalë. Liria është vetë thelbi i qenjes sonë. Është ajri që e thithim, është ëndra që guxuam ta ëndrojmë, është e ardhmja që aspiruam dhe për të cilin luftuan e dhanë jetën çlirimtarët tanë. Pas gati një shekulli nën sundimin sërb, Kosova u çlirua. Të shumta janë padrejtësit, diskriminimet, segregimet, kestrajtimet, burgosjet e krimet që u ushtruan mbi popullin shqiptar nga regjimet okupuese të Serbisë. Të panumërta janë viktimat shqiptare të këtyre regjimeve që u mbështetën në programet sistematike, historike e politike të shtetit sërb që e kishin vetëm një synim, e ky ishte shfarosja e një popullit të tërë nga territori dhe përmes krimeve të llahtashme. Këto krime të Serbisë e morën për masën e gjenocidit. Për ne, Serbia mbeti e njëjtë, pavarësisht a u quaj dikur mbretri Jugoslave, a u quajt pastaj Jugoslavi Federative a Socialiste. Politika e shtypjes e dëbimit, e shpronësimeve, e diskriminimit dhe e nënçmimit ka qenë tipari konstant i se cilit prej këtyre regjimeve. 12 qershori i vitit 1999 është fiksuar si dita e çlirimit Kosovës, sepse atë dit 10 mijëra trupa ushtarake të NATO-s filluan të kalojnë kufirin dhe të futen si trupa këmbësorie në territorin e Kosovës. Kjo erdhi pas një fushate 78 ditore të bombardimeve të NATO-s mbi Jugosllavi në përpjekje për të ndaluar spastrimin etnik dhe gjenocidin që shteti serb po e krynte mbi shqiptarët në Kosovë. Por vetëm disa orë më herët, befasisht dhe tradhtisht, një kontingjent prej rreth 200 ushtarësh rus i shkëputur nga misioni Sfor në Bosnjë dhe Hercegovinë, kishte arritur në mesnatë në qendër të Prishtinës.
Kështu, mes 11 dhe 12 qershorit 1999, Kosova dhe veçanërisht zona e Prishtinës u bë arenë zhvillimesh që morën vëmendje globale. Me rastin e 25 vjetorit të çlirimit, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takim presidentin e Shqipëris Bajram Begaj, ndërka që presidenti Shqipëris pas dite do të pritet në takim edhe nga kryeministri Albin Kurti. Ish presidenti SBA-s Bill Clinton, i cili pati rolin kryesor në ndërhyrjen e NATO-s, ka kujtuar 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Clinton ka publikuar një video të vitit 1999 në platformën X, në të cilën flet për ndërhyrjen e NATO-s dhe vizitën e tij në Kosovë, ndërsa falenderon për 25 vjet paqe në Kosovë. Edhe qendra presidenciale Clinton ka shpërndar deklarimin e presidentit të atëhershëm të SBA-s. 25 vjet më parë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës udhëhoqën aleatët e NATO-s në një fushat ajrore që me sukses përjashtoi forcat serbe, duke i dhënë fund represionit dhe kampanjës për spastrim etnik prej një dekade, duke i dhënë fund luftës në Kosovë, thuhet në postimin e qendrës Clinton. Ndërkohë, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka falendëruar ish presidentin Clinton, duke deklaruar se ai e ka mundësuar këtë paqe. Risking their lives to attack their targets and to avoid civilian casualties. In a world too divided by fear among people of different... Ish sekretari përgjithshëm i NATO-s Javier Solana në 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës, për mes një mesajji është drejtuar popullit të Kosovës. Mes tjerash, a i porosit se Kosova duhet të shëndrohet në shtetë të fort, ndërsa thekson se e mba në zemër popullin e saj. Ha pasado 25 años y quiero aprovechar esta oportunidad para dirigirme al pueblo kosovar, decirles que os tengo en mi corazón y deciros también que vosotros sois los que tenéis que conseguir el hacer de vuestro país un gran país. Tenéis que ser capaces de mantener la democracia, capaces de mantener la libertad y capaces de prepararos para un salto importante que tenéis que dar, que es el salto europeo. Mucho ánimo y desde mi corazón y con toda mi amistad. Edhe ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Ovenir, përmes një video ka uruar për ditën e çlirimit, duke u zotuar se vendi i tij do të jetë për krah Kosovës gjithmonë. Ai përmendi rolin e SBA-s 25 vjet më parë për dhënien fund të spastrimit etnik nga regjimi i Miloševićit, ndërsa citoi edhe presidentin Clinton. U.S. leadership played a vital role in making this happen as we, along with our allies, put a definitive end to the brutal campaign of ethnic cleansing carried out by the Milosevic regime here in Kosovo. As President Clinton said at the time, quote, in the past 4 months we have seen some of the worst inhumanity in our lifetime, but we've also seen the bravery of our troops, the resolve of our democracy, the decency of our people, and the courage and determination of the people of Kosovo. We now have a moment of hope, thanks to all those qualities, and we have to finish the job and build peace. End quote. President Clinton's message is as relevant today as it was 25 years ago. Now, 25 years later, we are proud of all that you have achieved. You've built your sovereign, democratic, and multi-ethnic state from the ground up. What you have achieved is remarkable. And the United States is proud to be your partner as you mark this important milestone. I want to emphasize that the United States' commitment to the people of Kosovo is as ironclad and enduring as it has ever been. We stand together with the people of Kosovo against authoritarianism, against any attempt to brutally repress and divide society along ethnic or religious lines, against people having their lives and livelihoods uprooted violently and against their will. And we stand proudly and fully together with the people of Kosovo. We've been with you from the beginning. We are with you now. And we look forward to continuing to stand together with you in the years ahead. Kurse sot në Ferizaj do të ketë një ngjarje tjetër në kuadër të 25 vjetorit të çlirimit. Atje do të zbulohet shtatorja ish kryeministrit britanik Tony Blair.
e punuan nga skulptori Agon Qosa, shtatorja i shkryeministrit britanik që ndimoj në qlirimin e Kosovës, vendosët në përvjetorin e 25 të qlirimit të Ferizajt. Është ndjenjë mirë edhe është privilegj kur të besohet një punë e njerëzve e figurave shumë të mëdha historike, sikur që ka qenë Toni Bleri. Përgjithësi e madhe kem posë edhe si një lloj ngjitje të vogla, dyshime se çysh do ta vendosim, çysh do ta lëm idenë për me çesht ato. Po në fund e kemi arritë, kemi zgjedhur idenë më të mirën që i takon. Idet, si fillim ka qenë kjo ideja me atë figurën e Toni Blerë, kur ka qenë në Stankovec për jetë parë që ka qenë, me ato veshët ma qytetare kështu. Edhe mas ne tani kemi të menu, mas i kemi bëtë farbucetën, e kemi po që nuk në udokje shumë e nërshme me lanë në qatë mënyrë, edhe kemi vendosë me bo me katë, me këmishtu, si që këtë i takon i kryeministri. Mundu me bo qatë matë mirën të mundshme, për me alo një bërgjë përnë si skulpturë, si një qytetari i Ferizaj, që du të mja bo gjithë se cilë i mënyrën e vetë. Ish kryeministri britanik Tony Blair nuk do tjeti pranishëm në përurimin e shtatorës së ti në Ferizaj. Në një letër dërguar fondacionit Ne Kujtojmë Tony Blairin, a i ka shprehur minjoje dhe ka thënë se Kosova do ta ketë gjithmon një vend në zemrën e ti dhe se është i vendosur që në të armën ti vizitoj shtetarët e Ferizaj dhe shtatorën duke shprehur keqardje që nuk mund të jeti pranishëm në ceremonin e përurimit. E ambasada britanike në Prishtinë ka mbajtur ceremoni përkujtimore për nderimin e ushtarëve britanik të cilët kanë dhënë jetën në shërbim të paqes në Kosovë. Gjatë ceremonisë u vendosën kurora me lule poshtë pllakës ku janë të shkruar emrat e ushtarëve pranë memorialit të dëshmorëve britanik në sheshin Eddie Durham në Prishtinë. Ky aktivitet u mbajt në 25 vjetorin e qlirimit të Kosovës. Në ceremoni morën pjesë ambasadori britanisë në Kosovë, Jonathan Hargraves, ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci dhe komandanti i FSK-s Bashkim Jashari. E në Leskovec të Prizrenit, sot është bërë përurimi kalas së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në këtë manifestim morën pjesë edhe ish luftëtari i UÇK-s generali Kudusilame, bashkëluftëtare familjar të dëshmorve. Kryetari i komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj, tha se UÇK-ja ka bërë atë çfarë nuk ka arritur ta bëjë askush, ka sjell lirin. Vazhdojmë me një lajm nga bota, një hetimi i Kombeve të Bashkuara në muajt e parë të luftës në Gaz, ka gjetur se Izraeli dhe Hamasi kanë kryer krime lufte dhe shkelje të rënda të ligjit ndërkombëtar që nga 7 tetori. Raportet të publikuara të mërkurën të cilat mbulojnë ngjarje deri në fund të vitit 2023, paraqesin një pamje alarmante të dyja palëve që shpërfillin rregullisht ligjin ndërkombëtar në një konflikt shkatërrues që tani për më shumë se 8 muaj, duke ndarë ashpër opinionin global dhe duke rritur tensionet në gjithë botën. Raportet e Komisionit Hetimor të Kombeve të Bashkuara fillojnë më 7 tetor, ditën kur Hamasi dhe grupet e tjera të armatosura palestineze filluan vrasjet dhe rrëmbimet në jug të Izraelit, ku vranë më shumë se 1200 njerëz, kryesisht civil dhe rreth 250 njerëz të tjerë u morën peng. Krimet e luftës të cituara nga Komisioni atë ditë përfshinin drejtimin e qëllimshëm të sulmeve kundër civileve, vrasjen, torturën, trajtimin çnjerëzor ose mizor, cenimin e dinitetit personal dhe marrjen e pengjeve përfshirë fëmijët. Masakrat e asaj dite e shtyn Izraelin të shpallë luftë Hamasit dhe të nisë një sulm në Gaza që ka shkatruar pjesën më të madhe të enklavës së popullor dhe ka vrarë më shumë se 37.000 njerëz sipas autoriteteve shëndetësore të Gazës. Në dy muajt e gjysmë të parë të konfliktit, zbuloi Komisioni, Izraeli kreu krime luftës si dhe krime kundër njerëzimit. Ky i fundit përkufizohet si një sulm i përhapur sistematik i drejtuar ndaj një popullsie civile. Krimet e supozuara të luftës së Izraelit përfshin urinë, ndalimin arbitrar dhe vrasjen dhe gjymtimin e 10 mijëra fëmijëve. Si Izraeli ashtu dhe Hamasi kryen dhunë seksuale dhe tortura dhe sulmuan me dashje civilët, sipas raporteve të cilat përfshin më shumë se 200 faqe.
Komisioni tha se gjetjet e tij bazoheshin në intervista me viktima dhe dëshmitar, mirë artikuj me burim të hapur të verifikuara përmes analizave mjekoligjore, qindra parashtresa, imazhe satelitore, raporte mjekoligjore mjekësore dhe mbulim mediatik duke përfshirë disa hetime kyçe të CNN. Raportet e reja i shtohen pretendimeve të bëra nga organet e tjera të mëdha ndërkombëtare. Gjykata ndërkombëtare penale njoftoi muajin e kaluar se po kërkonte urdhër arreste për disa lider të lartë të Hamasit dhe Izraelit, përfshirë kryeministrin Izraelit Benjamin Netanyahu me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Në atë kohë Hamasi dhe Izraeli i dënuan akuzat, me Hamasin që përshkroi atë si një përpjekje për të barazuar viktimat me agresorët dhe Netanyahu që e quajti atë një tërbim politik. Dhe në shkurt ushtria izraelite mohoi akuzat e ekspertëve të OKB-s për shkeljet të drejtave të njeriut kundër vajzave dhe grave palestineze në Gaza dhe Bregun Perëndimor, duke i quajtur pretendime të neveritshme dhe të pabaza. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.